Pamar parasysh se çfarë moti do të mbretëroj, vozitja do të jetë më lehtë me teknologjinë e prezantuar nga General Motors, kompania amerikane e prodhimit të veturave. General Motors deklaroi këtë javë se po mendon ta prodhojë gjeneratën e ardhshme të ekraneve për veturat e saj. Çfarë na lejon të bëjmë është të arrisim realitetin. Çfarë dua të them nga kjo është që na lejon këtë duke përdorur teknologji transparente se ekran, i cili është xhami në këtë rast. Na lejon të i theksojmë objektet në botën reale duke i theksuar në ekran. Me shfrytëzimin e vizionit të natës dhe kamerave infrared, inxhinierët e GM thonë se laserët ultraviolet mund të vizatojnë qoshin e rrugës në xhamin e përparëm të veturës, duke i mundësuar ngasësit që të ketë pamje të qartë. Dizajnerët duan të bashkojnë sistemin me teknologjitë e sotit si navigimi, që sytë e vozitësit të mos ikin asnjëherë nga rruga.